Kush është dhëndri sekret Josefina Topallit, për të cilin shkruan dhe Forbes, ish kryetarja parlamentit dhe ish nën kryetarja Partisë Demokratike Josefina Topalli, prej disa muajsh është bërë gjyshe, vajza e saj Megi ka sjell në jetë një djalë, të cilin ajo ndon se ruan me fanatizëm dhe nuk e ekspozon në foto, siç nënat e kujdesshme bëjnë, nuk ka hezituar të postoj foto në momente të bukura me të, duke bërë shëtitje në park apo duke mbajtur në krah. Sigurisht tani ka edhe më shumë kohë për t'ia dedikuar të voglit të shtëpisë. Megin dhe Genarin të gjithë i njohim, por pak dim për dhëndrin e saj, bashkëshortin e vajzës Megi. Ai është Angelin Sereqi, i cili ka studiuar dhe punuar në Padova të Italisë për IT dhe prej pak vitesh është kthyer në Shqipëri ku ka hapur kompaninë që operon në fushën e teknologjisë dhe komunikacionit. Angel 1, në të cilën është bashkëthemelues të CEO dhe është pikërisht prestigjioza Forbes në seksionin italisht, e cila në një artikull të saj mbi COVID-19 trajton ndihmën që mund t'i jap teknologjia e komunikimit për njerëzit të cilët nuk dalin nga shtëpia në mënyrë që ata të ruajnë shëndetin e tyre dhe të mbajnë veten me aktivitet fizik, pavarësisht se palestrat janë mbyllur. Dhe kur bëhet fjala për shëndetin, veçanërisht për ndalimin e sëmundjeve, tre elementë thelbësor janë ushqimi i rregullt, ushqimi i shëndetshëm dhe koha për t'i kushtuar pasioneve të një personi. Këtu janë 8 stimuj të dobishëm për të intriguar, edhe pse jo, t'ju ndihmojnë të lëvisni pa lënë shtëpinë ose zyrën tuaj, shkruan Forbes. Ja çfarë shkruan ajo në fillim të artikullit të saj. Trajtimi live streaming ju lejon të stërviteni në shoqërinë e njerëzve të tjerë me miq të tjerë virtual, gjithmonë me një trajner që kryen me ju një propozim të ushtrimeve për objektiva specifike fizike, këmbët, vithet, bark, ose të lidhura me një disiplinë, pilates, yoga, hit. Në këtë drejtim, teknologjia ju lejon të integroni trajtimin distancë me kontrollin e përbashkët të ritmit të zemrës, për t'i dhënë siguri dhe cilësi më të madhe trajtimeve. E para që e propozoi atë në botë është ekipi profesional i Angel 1, një Saturn i ri që ka vite që dedikohet për të gjetur zgjidhje inovatore për qendrat e fitnessit dhe klubet që kujdesen për shëndetin e personit të stërvitur. Forbes pra përmend të rinjt shqiptar si histori suksesi, goxha vlerësim për dhëndrin e Josefinës, e cila duhet të ndihet vërtet krenare.